pranit medjave që arërzoj këtë minjoje dhe me mund të vazhdoj me fjalime. Ju lutem. Ekonomike e Kosovës vendos që për kontributin e dhënë në zhvillimin ekonomik të Kosovës, në përshpejtimin e procesit integruse, në përmirësimin e imazhit të Kosovës dhe percepcionit pozitiv për Kosovën të nderoj me një mirënjohje kompaninë Shell, e cila fal partneritetit me Alpetrol dhe me Latif Kryezion i ka bën derë të veçantë Kosovës. Brendin Shell nuk e analizojmë vetëm nga dimensioni ekonomik, sepse sa ka rëndësi prania e një brendi, sa rëshelli në aspektin ekonomik ka rëndësi në aspektin evropian, ka rëndësi në aspektin strategjik, ka rëndësi në aspektin futurologjik, në aspektin integrus, po mbi të gjitha në aspektin e promovimit të Kosovës si një vend ku ka mundësi për të investuar, ka ambient për të bërë biznes dhe është një besishmëri që shfaqet në këtë drejtim për bizneset kosovare përmes Alpetrolit dhe zotit Latif Kryeziu. Të identifikosh një partner, çfarë është zoti Kryeziu që ka më tepër se nimi të punësuar, ka një numër të madh të pompave në të gjithë Kosovën dhe sot është një brand që me një performim të tillë e forcon partneritetin me Shellin si një brend me përmasa botërore. Këto dhana e dëshmojnë më së miri për rëndësinë dhe për reputacionin që gëzon Shelli dhe dua të besoj që prania Shellit në Kosovë do të jetë një mesazh për gjitha brendet botërore, po dhe për Mercedesin dhe për brendet tjera evropiane që t'ja mësojnë Kosovës, sepse në Kosovë ka biznesmen të mirëfillt, ka ambient për të bërë biznes. On behalf of Shell, I can say that we are very honored to be present in Kosovo. We sell our high-quality fuels in 80 countries all over the world, and we are very proud at our entrance in the market of Kosovo. So we can sell now high-quality fuels to the population of Kosovo and deliver our high quality of standards as well. A part of our offer is Shell V-Power fuel. It's the best sold premium fuel of the world, which we have delivered together with, of developed together with Ferrari, a long time partnership. And Ferrari is a good example how Shell is with partnerships, and this will be a good example for our relationship with Mr. Latif and the company Alpetrol. We see this as the start of a long-term relationship to have the Shell brand available in Kosovo. On top of our high-quality fuels offer, we sell as well our lubricants, a shop offer, and on many sites we will have a restaurant offer. We see this as well as a good step in, for the economy of Kosovo. Aktivitetin dhe sensin kuptim të udhës ekonomike të Kosovës, e cila në çdo moment është pranë ne si ekonomi, e cila në momente të duhura i vrejnë ajo që është e rëndësishme, për arsye se në Kosovë është në derë, unë mendoj, është ashtu, edhe për ne si flasë si ekonomi, po flasë edhe si shtetë, prezenca saj në Kosovë me brendin më të njoftën të derivateve të njoftës në botë. Me ardhen e brendit më të njoftën në botë sot të derivateve të raket lami, ne kemi ndihmu dhe zhvillimin e ekonomikët Kosovës, para syve se kemi shumë, nëse morim industrinë automobilistike cilën kanë hezituar të vinë Kosovë për shkak se nuk është ndonjë brend i njohur, tash e kemi Shellin dhe kemi hapë dyert, edhe investitorëve tjerë të cilët
është një dëshmi edhe një garancë në kuptimin asaj që brendet e mëdha botërore mund me zhvillu afarizëm edhe ashtë kriju një ambient i mirë në Kosovë, duke falendëruar Udhës Ekonomike të Kosovës, por gjithmonë edhe institucioneve të Republikës Kosovës.